Sot jemi 2 shkurt 2026, jemi në Pajovë, Pajovë jemi po. Bishen, Në Bishen. Bishen, pazari. Hysen Meçja është pronari, sa sipërfaqe ke ti sot? 4 dynym. 4 dynyme serë. Po. Më the që ti ke dokumentet në Amerikë. Po. Ke ardhur në Amerika, ke ardhur prapë këtu në vendin tënd. Për punuar këtu. Për të punuar, ë? Shumë mirë. Lakrën sot po bashkëpunoke me Kastriot Dingozi. Kjo lakra, si thot Kaçi, niset për në Lituani. Sa sipërfaqe the? 4 dynyme niset? Po. 4 dynym. Çfarë të kërkosh ti që si puna jote Miguel që të lësh Amerikën dhe të vish prapë vendit tënd të investosh? Çfarë të kërkosh? Nga Kërkoj qeveria. në ta Të mbështeti më shumë. shteti më shumë. Që neve mos, as unë mos vete në Amerikë, punoj këtu. Ky është një shembull real, se ka plot në ata që thonë propagandë, nuk është propagandë, ti vetë ku ndishen e ta shikoj me dokument origjinal të Amerikës ka ardhur këtu, se ky është vend i bekuar, Miguel. Nëse sot çuni këtij dhe nipi im atje temperatura 8 minus 18 minus 20, shife si jemi këtu ne. Unë duroj ty herë gjithë mirat, Faleminderit. edhe inshallah u shtofshin sa më shumë si puna jote. Faleminderit, gjithë mira.